Si vetmi institucioni i artit bashkëkohor në Prizren, i cili kontribon në zhvillimin e jetës kulturore, edukimit dhe turizmit kulturor, është autostrada bienale hapësirë 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐢𝐯 Tani, e që është themeluar në vitin 2014, por në fakt që nga viti 2017 e organizon edhe ekspozitën ndërkombëtare të artit bashkëkohor autostrada bienale. E ne do të hyjmë brenda për të parë gjithçka ndodh në këtë hapësirë inovative. Ne jemi shumë të lumtur me gjithë impaktin që ka pas realisht bienalja për këto muaj sa është zhvilluar, mirë po në anën tjetër tash jemi paksa nostalgjik për përfundimin e saj, sikur çdo gjë që fillon e ka edhe një mbarim, jemi shumë të vetëdijshëm, mirë po pikërisht në këtë hapësirën që jemi ne sot në autostrada Hangar, nga 30 projekte të cilat i kemi pasur, nga 30 artistë me veprat e tyre të jashtëzakonshme, me secila me temë dhe impakt të jashtëzakonshëm në shoqërinë tonë, 17 janë prodhime të reja. Kështu që këto 17 vepra janë prodhuar në hapësirën tonë për edukim, prodhim dhe ekspozitë në autostrada Hangar. Një ekspozitë që ka të bëjë me shpresën dhe këmbguljen, pavarësisht të gjithave, që rrugton përmes një vargu veprash artistike të shumanshme, shoqërore, poetike dhe kalimtare, në 3 qytete të ndryshme, Prizren, Prishtinë dhe Mitrovicë, është autostrada bienale, një ngjarje e rëndësishme kulturore që në edicionin e 4 ka sjellë kuratoret 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐢𝐯 dhe Joana Varsha, të cilat së bashku me artistët dhe pjesëmarrësit kanë sjellë një edicion me program të larmishëm artistik. You are a co-curator at Autostrada Biennale, and the theme in this edition is all the images will disappear one day. And how will be the future, and which is the impact that this issue will have? Yes, that's actually when all images disappear one day, and they will. It's our experiences that will remain. It's the things that cannot be archived, that cannot be pictured. But those things are actually the things that make us human, that make us, that bring us together, and that creates the civilizations that we have created. So we both believe, with my co-curator Joana Varsha, that through art we can exercise that loss and mourning and regain that information of what those images stand for. Alongside the gist, what cannot be recorded, represented or registered. So you think that Autostrada Biennale will have impact in this issue maybe? Definitely. Did you see any steps forward? This is also what I'm here to listen. Different reflections coming from the society, because of course one important thing in Kosovo that there are still things that couldn't even be recorded, that couldn't even be registered. There's still so many things, so many important moments and memories and heritage waiting to be given the necessary attention they deserve in the first place. So of course we hope, with this question, with what we are raising with our question through the artworks, that we are bringing together from all around the world, from all the way from Taipei to Perth in Australia, or like to Dakar in Senegal. We want to expand this horizon of those things that couldn't be recorded, and invite Kosovar audience, Kosovar citizens to come back to those things that couldn't be recorded, also with distance, with the world that they are part of. And we hope that the exhibition in this sense will have a deeper impact and resonance for the future. Të gjitha imazhet do të zhduken një ditë është ekspozita që përmban autobiografitë kolektive që mbahen në arkiva kulturor. Njëherët ka të bëjë me lidhjen me të panjohurin, me atë që është e paarkivueshme. Na kujton që një ditë të gjitha imazhet do të zhduken, por mbi të gjitha arti mbijeton. Tema është shumë interesante edhe realisht brenda kësaj teme kemi pas shumë vepra të cilat kanë sjellë edhe kanë trajtuar aspekte të ndryshme. Çështja është që imazhet mund të zhduken, po jo edhe story dhe kujtimet.
Dhe ne në këtë edicion, do më thonë së bashku me dy kuratorët, Yldur Mushollu dhe Joana Varsha, kemi sjellë në vëmendje dhe kemi risjellë edhe rëndësinë e arkivave kulturor, sa të rëndësishme janë ato storje, tregimet dhe memorjet të cilat ato i paraqesin për neve, edhe po besoj që për gjatë 2 muajve të programit publik janë trajtuar shumë tema dhe ka pasur interesim shumë të madh. 30 projekte artistike kanë mirëpritur artdashësit në autostrada bienale, të cilat përmes mënyrës metaforike pyesin se cilat imazhe i mbajmë dhe pse, si ja dalin kujtimet e caktuara nga e kaluara dhe nga e ardhmja, që në mënyrë të vazhdueshme dhe të pavetdijshme të mbijetojnë, si dështojmë t'i përmbahemi vlerave sikur ato na bashkojnë të gjithëve e të tjerë. And also from 30 projects, there's 17 from them that are new projects, new artworks, and which is very meaningful, I think so. Definitely, this is something as a team all together with Watra, Leo Trim and Barış and Joanna all together. That's something we find very important from the very beginning. That. The biennial structure is generally bringing, of course, introducing international artworks to the context, but sometimes it's the same works that are being repeated all around the world, and you can see them being repeated in different exhibitions. We find the reenactment of the Biennale concept in a special context like Kosovo very important, so therefore we would really also like to use this opportunity to make works particularly for this context, coming from this context, in touch with artists' researches, artists' impressions. So it is not only a repetition or an echo of something else, but it has its own body, it has its own soul as an exhibition. And then of course this way of thinking also brings different opportunities to young generations in terms of learning how to build an artwork, learning how to make an exhibition, learning how to be in a conversation with an artist, learning how to develop ideas together. And only through these kind of gestures we can, of course, generate cultural leaders of the future. And this I find, of course, again, in the context of Kosovo, very important. As curators coming to this context, we also have a responsibility not only for making a show, but for leaving infrastructure for the future generations. Të gjithë ata që kanë vizituar autostrada bienale, kjo ngjarje kulturore i ka dërguar në një rrugtim përmes hangareve ku gjendet ekspozita kryesore, duke vazhduar më pas në rrugët e Prizrenit, pastaj të Prishtinës dhe Mitrovicës. E veçantë e bienales është se ajo ka nisur me një vepër arti që titullohet Fushat e Luledjellit nga Agnes Denes, që fillimisht ka lëshuar rënjët në vitin 2021 dhe vazhdon akoma. Jemi shumë të lumtur që në këtë edicion kemi qenë edhe realisht jemi edhe në Prishtinë dhe në Mitrovicë. Autostrada bienale shumica e projekteve është në Prizren, mirë po do të thonë Prishtina në ish fabrikën e tullave, në tulltore i kemi 2 vepra të cilat janë shumë të fuqishme dhe trajtojnë mbrojtjen e mjedisit. Është Agnes Denes me Luledjellin, e kemi mbjell Luledjellin në ditën e tokës, së bashku me shumë aktivist të ri, do të thonë fëmijë, për me shënu si një akt edhe në anën tjetër për me trajtu temën e mbrojtjes mjedisit, si një temë që është shumë urgjente dhe duhet gjithë ta kthejmë vëmendjen ka ajo. Kemi sjellë shumë dhe atje, shumë tokë dhe tani Luledjelli në Prishtinë është përplot me flutura, me blet, me shumë vizitorë të cilët shkojnë në shohin, kështu që është ajo ekosistemi është duke funksionuar në mënyrën më të mirë të mundshme, ndërsa në Mitrovicë e kemi veprën që është iniciuar nga artisti Alban Muja në edicionin e 3 bienales, ndërsa tash është një lloj vazhdimësie. E dini me siguri vepra e cila ka qenë instalacioni monumenti që ka qenë i zhdukur në vitin e 2010 papritmas, që ka qenë instalacioni krijuar në vitet 1960.
në fund të viteve në 1960 që është titullu Barazia, Puna dhe Liria. Kjo vepër papritur së shtuk Mitrovic dhe ne në këtë edicion e kemi kriju këtu në autostrada Hangar si vepër permanente. Tash Mitrovica do ta ketë këtë vepër, është rikthyer në qytetin e Mitrovicës kjo vepër në mënyrë permanente, e cila në edicionin e tretë të Bienales ka qenë në madhësi më të vogël në Prizren, me qëllimin që me trajtu edhe aspektin e monumenteve të humbura, memories kolektive të cilat ato e paraqesin për periudha caktuara, kështu që jemi shumë të lumtur që Mitrovica do ta ketë veprën e saj permanente në shesh aty ku ka qenë, me madhësitë e njëjta të cilat i ka pas, dhe po ashtu në organizatën shtatare i kemi dy artistë, Vladan Jeremić dhe Rena Radler, me veprën Dhimbja e simboleve, edhe vepër e jashtëzakonshme, ku po ashtu kemi pasur një workshop për fëmijë aty që është mbajtur për ta trajtuar trashëgiminë kulturore dhe barazinë. Autostrada Hangar është hapësira ku është zhvilluar edicioni 4 i Autostrada Bienale, hapësirë kjo multifunksionale që përdoret për programe të ulëmtimit, edukimit, rezidencave dhe të prodhimit artistik. Këtu bëhet një punë vërtet e madhe. Është një hapësirë ku i është dhënë mundësi të rinjve, të cilët ndoshta në të kaluarën nuk kanë pas mundësi të tilla, por kjo është themeluar pikërisht me një arsye mjaft të veçantë. Ka qenë e përvoja juaj që keni parë që ku nuk kanë mundësi të rinj të inkuadrohen dhe ju keni menduar një ide të tillë që të vijë. Absolutisht, kështu pa modesti mund të them që është hapësira jonë, kështu krenaria jonë, në sens për shkak që pas edicionit parë dhe dytë Bienales, duke pa interesimin e madh të rive për me u punësu, për me ardhur në Bienale, me kontribu, kemi pa që pa marrë parasysh që vullneti, entuziazmi i tyre ka qenë një jashtëzakonshëm. Sistemi jonë e edukimit e kemi pas që realisht ende vazhdon të jetë shumë i fokusuar në aspektin teorik, edhe nuk kanë universitetet tona fatkeqësisht ndoshta për shkak mundësive, laboratore të ndryshme që të rit ato të cilat i mësojnë realisht edhe t'i praktikojnë, duke pa se si krijohet një produkt, që nga fillimi sigurisht ka pjesa e teorisë deri te pjesa e produktit final. Siç mundeni me pa, është pjesa e zyreve, është pjesa e ndarë e ateljes ku punohet me dru edhe metal, edhe çka vlen të përmendet është që për neve ka qenë shumë e rëndësishme që trive m'ju tregu që edhe për procesin e riciklimit. Në edicionin e parë dhe dytë Bienales, po ashtu edhe në tretin i kemi ruajtur të gjitha materialet të cilat kemi përdorur për vepra të artit, pastaj i kemi ricikluar në krijimin e hapësirës. Kështu që gjitha këto që po i shohim janë nga materialet e ricikluara. Pra nuk është gjuajtur asgjë, gjitha këto që po i shohim janë gjithçka. Asgjë nuk është gjuajt, edhe gjitha i kemi ruajt, edhe kemi dashur shumë me punu me trit edhe me ju tregu rëndësinë e riciklimit. Sa është e rëndësishme që të mos jemi vetëm konsumus, realisht, po të jemi ata të cilët edhe prodhojmë, kujdesemi për mbrojtjen e mjedisit edhe mundemi me kriju produkte shumë unike dhe me një kosto të vogël kemi arrit me pas këtë hapësirë. Kemi tregu përmes kësaj ekspozite që është storia Autostrada Hangar, një storie inspiruese edhe për të rit që dojnë me ardhur dhe me frymëzu edhe me pas se si ka ndodhur ky transformim. Po ashtu, edhe kuzhina në këtë rast është në rrota, kemi funksionali kuzhinën vegetariane, ku servohet edhe ushqim çdo ditë. Pastaj biblioteka, tavolinat e punës, shopi, gjithçka është në rrota, në mënyrë që hapësira të lëvizse, po të jetë sa më funksionale, të jetë e përshtatshme për aktivitetet të cilat i kemi ne, mirë po edhe partnerët tanë. Ne jemi shumë të lumtur që këtë hapësirë ja kemi ofruar edhe partnerëve tanë të cilët kanë pasur nevojë për organizim të aktiviteteve të tyre, panele diskutimi, prezantime të librave, kështu që neve na gëzon fakti që kjo hapësirë është hapësirë që po i shërben komunitetit, po i shërben trive, trit ende vazhdojnë të vinë këtu, i krijojnë projektet e tyre, artistët e ndryshëm vinë edhe i shfrytëzojnë ateljen ton edhe është stafi janë i cili është i gatshëm për me i ndihmu në rast se ata kanë nevojë për me prodhu diçka. Autostrada Bienale gjithashtu ka organizuar vizita të ndryshme duke i informuar pjesëmarrësit për qytetin, hapësirat, bienalen, veprat e artit e të tjerë. Pra vizitat tonë me guida kanë fillu prej ITV Prizrenit, prej zyrës kryesore dhe themi qendrës kryesore të Autostrada Bienales.
ku është poshtë kësaj hapësire dhe rrugtimi jonë ka fillu nga kjo hapësirë që jemi momentalisht, instalimi i Open Grupit, 𝐫𝐿 Anton Varga dhe 𝐫𝐿 𝐫𝐤𝐥𝐥, ku është një instalim, le të themi, i 3 planeve të muzeve që janë shkatruar në invazionin rus që është ndodhur në Ukrainë. Pra, për shembull, me ngjyrë të portokallët e kemi muzeun që është në qytetin e Sumy region, në një region afër kufirit me Bielorusinë, me ngjyrë të vjollce kemi në qytetin e Arkivit dhe me ngjyrë të kuqe është në kryeqytetin e Ukrainës që është në Kiev. Pra, rrugtimi jonë fillon këtu dhe kuratorët tanë kanë ta vendosin një instalim të tillë në ish-bazën ushtarake të qytetit tonë që të tregojnë dhe shtetit dhe popullit të Ukrainës që në të ardhmen, duke qenë një vend që kemi përjeftuar luftën para 24 viteve, në të ardhmen ish-bazat ushtarake mund të përdoren për art dhe për veprat e artit. Pra, rrugtimi jonë ka filluar nga këto, kemi vazhduar me hangarin numër 2 që kemi në këtë hapësirë ITP Prizren, pastaj kemi vazhduar me hangarin numër 3. Pra, këto janë instalimet që i kemi në hapësirën tonë në ITP të Prizrenit. Për 2 muaj sa zgjati autostrada bienale, me mijëra vizitor kanë përcjell procesin e krijimit të veprave për kontekste specifike të hapura për publikun, me një program përmbajtësor dhe një gjuhë vizuale të shkëlqyeshme. Yeah, we felt warmly invited by the team of the Autostrada Biennale, and today we had a walk with the artist 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐢𝐯, and it was like a meditative, performative walk we did together where we walked from the X-radio to the hangar and stayed silent. And that was really beautiful because on the way we saw a lot of works that were shown in the city, because we really saw the concept of the Autostrada Biennale to not only show the artwork in one specific museal context, but instead to show it around the city and make it more approachable also for the people that live in the city of Prizren, for example. And that was really beautiful, and we just arrived yesterday. We are the students of the professor and the curator 𝐫𝐿 𝐫𝐿, and we still have the whole week here, and we look forward to, for example, continuing the experiments we're going to do with 𝐫𝐭𝐤𝐥, and also, of course, interacting more with the team of the Biennale, and of course we're also looking forward to the closing party, because we heard that there's going to be local rock and pop or jazz bands. Mendoj që autostrada hangar është shumë e rëndësishme në kontekstin e artit në Evropë, me atë se si punohet në Prizren, Prishtinë dhe në Mitrovic. Kjo ka për qëllim të ketë vazhdimsi dhe të paraqesim më të bukurën. And now let's talk about the team of Autostrada Biennale, about the participants, about all the journey in these months, about 2 months of this event. It has been very meaningful for me. As you may understand, as part of my curatorial work, I'm also teaching. So pedagogy is a very important part of my practice. I like to work with young people and their visions expand my vision, so I understand also what is going on in the world, though there's not a big age difference, but still young generations are so different than our generation already. Therefore, in this very young society of Kosovo, I find it extremely important to be able to translate this experience into something concrete, and to be in conversation also with these brilliant young people who have lots of talent, who have lots of things to say, who are also very confident, and we also hope that this confidence that we are also going to give through producing these things together will continue in their lifetime. That's also how it starts.
When I was a student, I was an assistant for Istanbul Biennale, and here I am. Now I'm working internationally as a curator for almost 15 years. Si vetmi institucioni i artit bashkohor në Prizren, Autostrada Biennale funksionon me ekspozitën ndërkombëtare të artit që mbahet çdo 2 vjet që nga viti 2017 dhe Autostrada Hangar, një hapësirë inovative e edukimit, prodhimit dhe ekspozitës, e cila ka për qëllim krijimin e artit si formë qëndrueshme të mësuarit dhe shkëmbimit që njëherët adreson kërkesat e komuniteteve dhe u përgjigjet atyre përmes programeve gjithëpërfshirëse. Gjurmoni historikun dhe materialet arkivore të këtij manifestimi muzikor të viteve 60, 70 dhe 80, kjo thirrje bëhet për një festival të dikushëm dhe është fjala për akordet e Kosovës, festival ky i njohur muzikor. Festivali më i madh dhe më i vjetër muzikor ballkanik, por ka vite që është shuar duke lënë pas vete 30 vjet histori e kujtime. E ky festival për shumë vjet mblodhi entuziast dhe artist në një skenë muzikore multikulturore. Shumë vjet pas shuarjes së tij, dy të rinj, Tringa Sefedini dhe Enis Bytyqi, me mbështetjen e projektit Trashëgimia Kulturore si nxitse për dialogun ndërkomunitar dhe kohezion social, financuar nga Bashkimi Evropian në Kosovë, kanë ndërmarrë një hap të madh, digitalizimin e arkivit të festivalit, i cili mund të jetë i qasshëm në faqen e internetit Arkivi i Festakordet. Përmban plot aspektet të festivalit, duke fillu prej historikut, ku njerëzit mund me pa se qysh ka fillu, qysh ka vazhdu dhe qysh ka përfundu festivali i akordeve të Kosovës. Pastaj përmbajtje tjera janë netët e festivalit, që zakonisht festivali ka zgjatë 3 net. Pastaj është edhe një përshkrim i çdo viteve që të ngjarjeve të veçanta që kemi mujt me i gjetë bazë të kërkimit ton se çka ka ndodhur specifikisht gjatë atyre viteve përgjatë rrjedhës edhe ngjarjeve të festivalit. Pastaj ka në brenda netve ka këngë që njerëzit munden me i ndëgju, foto, video. Edhe mandej janë shpërblimet e festivalit, cilat besoj që kanë zbukuru mas shumë të website-in se janë tepër të veçanta. Një prej tyne Okarina e Art, cilën na kemi mujt me e siguru edhe i kemi bo foto edhe i kemi përfshi në website, sigurisht. Mandej një sen tjetër që është ma rrisi ose ma e veçantë për krejt platformën, një librat e festivalit, cilët i kemi gjetë dhe i kemi digitalizu, ku njerëzit mujnë me i pa, mujnë edhe me i shkarku, edhe me i shfrytzu në çfarëdo mënyre që ata e shohin të arsyeshme. Edhe ka qenë një traditë e festivalit që çdo vjet me publiku libër të vogla, ku janë partiturat e këngëve që kanë marrë pjesë, edhe aty ka ma shumë informacione, për shembull kush e ka financu festivalin, për çato vite që kemi mujt me i siguru librat, kush kanë qenë drejtarët, pjesëmarrës të këngëve, kompozitorë të ndryshëm. Me synimin e vetëm për ta dokumentuar në një vend krejt historikun e kësaj ngjarje, Tringa Sefedini dhe Enis Bytyqi kanë mbledhur dokumente, rrëfime, materiale arkivore e shumë çka që i kanë bërë bashkë në webfaqen Festakordet, e cila tashmë është lansuar. Në fakt, si ide ka lind e nxitun prej thirrjes të vet UNDP-s, domethënë thirrja ka qenë për kohezionin social dhe një rrugëhapje kështu për trashëgimin kulturore digjitale. Edhe në mandej na kemi marrë në përfundim që Akordet e Kosovës si festival është një shembull adekuat që i përfshin krejt çdo elemente edhe që ja vlen me ulëmtu për tema tutje. Edhe kemi marrë në përfundim që ka qenë e tillë për arsye se në këtë festival kanë marrë pjesë komunitete tjera përveç shqiptarëve, domethënë që kanë jetuar në Kosovën e atyre kohëve, mirë po edhe grupe tjera etnike të cilat kanë jetuar në ish Jugosllavi. Domethënë kjo ka qenë ndër aspektet kryesore pse na kemi vendosur që
me bo pikërisht hulumtimin për festivalin Akordit e Kosovës. Një ngjarje aq e madhe kulturore në Kosovën e para 60 viteve, edhe çaj rëndësia që është dhuru kësaj ngjarje kulturore. Edhe na kemi arritë, besoj këtu mund të them pa modesti që me risjell spaku për ata të cilët janë të interesuar pa atë ngjarje kulturore, edhe me transmetu në një mënyrë rëndësinë që ka një ngjarje e tillë kulturore, e cila nuk është në fund të ditës veç një ngjarje në cilën janë paraqit këngë. Mirë po aty ndërto e ngërthejnë komplet edhe jetesën e asaj kohe në Kosovë, gjendjen politike, veprimtarinë artistike, domethënë është komplet një pasqyre kulturore e vendit tonë, e cila është paraqit qysh prej viteve 60 deri në fund të viteve 90, edhe pse ende nuk dihet saktë se kur ka përfunduar si ngjarje kulturore. Por ky element i identitetit besoj kulturor të Kosovës ka qenë kështu nxitës shumë i madh i punës tonë hulumtuese, edhe besoj që kam i shërby kësaj ideje. Dyshja, student të antropologjisë, ofrojnë një kthim në kohë nëpërmjet fotografive, rrëfimeve e kujtimeve. Kjo dyshe kërkon bashkëpunim të mëtejmë me të gjithë për pasurimin e databazës Fest Akordit. Radio Televizioni Prishtinës, prej 1974 ka fillu transmitimin live të festivalit Akordit e Kosovës, kështu që një bashkëpunim me këtë arkiv në të ardhmen kishte qenë shumë i mirë se ardhur. Për plotësimin e njohurive edhe për plotësimin e arkivës digjitale të website-it tonë dhe të platformës tonë që e kemi kriju, po përveç RTK-s, na e kemi potencu edhe në website, që çdo kush që ka ndonjë këshill ose sugjerim ose plotësim të materialit munden me na kontaktu në email. Emaila është shkruar në website në fund të seksioneve krejtë për ne, edhe aty munden njerëzit edhe tjerë me bashkëpunu me neve, përveç mediumeve televizive. Trashëgimia kulturore është një pasuri që meriton të eksplorohet, ruhet dhe shpërndahet për të gjithë. Pasuritë të tilla nuk i mungojnë Kosovës, por dokumentimi e sidomos digitalizimi i tyre deri më tani ishte i mangët. Sfida kryesore, ku me gjetë informacione të sakta për festivalin, po në fakt kemi mendu që është më e vështirë se sa që ka qenë realisht, se mas pari kemi kontaktu persona cilët kanë jetuar atë kohë dhe kanë ditë për festivalin që ka funksionu edhe krejt. Kemi kontaktu pjesëmarrës të festivalit, kompozitor, muzikolog, këngëtar, dhe ata na kanë ndihmu me bëu një farë hartëzimi të krejt informacioneve, manej është dashur që këto informacione me faktizu, kështu që kemi shku edhe kemi hulumtu në gazetën Rilindja. Për çdo vjet që na ka dashur kemi kërku në gazetë dhe i kemi gjetë që ato informacionet pak më faktike, plus mandej një aspekt tjetër i hulumtimit ka qenë në hulumtimin online dhe me gjetë foto, shkrime, çka do që ka, dhe mandej me i selektu, me i kuru edhe me i bo bashkë krejt ato, dhe që ajo mandej e ka kriju që atë konstruktin dhe të krejt trupin e përmbajtjes së website-it edhe historikun edhe gjitha sa në tjera. U tha me vend, deri tash që ka qenë kogja sfiduese që ky elementi komplekt i projektit, domethënë fuqizimi i website-it me burime ndryshme, me imazhe, me ku ta diun me këngë, edhe ka qenë një sfidë shumë e madhe që na ka përcjellë non stop, edhe vazhdon ende me na përcjell, për arsye se dihet që ka ende fotografi, ka ende këngë, ka ende dokumente të cilat i përkasin historisë të kësaj ngjarje kulturore, mirë për shkak që janë të izoluar dhe janë që nuk dihen për to, ende nuk kemi arritur me i shfaq ato. Njëjtë na mendojmë që ka ende hapësirë për me u fuqizu ky faqe, edhe me u pasuru matutje me elemente tjera. Na kemi diku një databazë shumë të madhe të fotografive, të videove, të këngëve, domethënë kemi diku rreth 100 këngë, cilat i kemi gjetë që kanë marrë pjesë në Akordin e Kosovës, mirë po jemi të hulumtu mënyra të reja me i shfaq këto,
Edhe normalisht kemi si një plan, nëse mundem me thënë që kjo e faqe me u përditësu spaku një herë në vit ose një herë në 2 vite, mirë po me u marrë komplet një model i ri i website-it, do me thonë me u bo një librari për këngë, ndoshta në herën e ardhshme, e kështu me radhë do me thonë me u finalizu komplet si projekt sa ma shumë që të është e mundur me krejt materialet cilat mundem me gjetë. Tani më, ky inovacion i frytshëm i 2 të rinjve të talentuar, studentë të antropologjisë kulturore, Tringa Sefedini dhe Enis Bytyqi, ka sjellë në vëmendje trashëgiminë muzikore të Kosovës në një skenë të re, digjitale dhe interaktive, përmes kësaj platforme e cila në vazhdimsi pasurohet me prurje e ulëmtime të reja në emër të projektit, trashëgimia kulturore si nxitse për dialogun ndërkomunitar dhe kohezion social.